Mirë se erdhët në Shkodër për të bërë pjesë e këtij aktiviteti sensibilizues në kuadër të ditës botërore kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Ditë kjo e miratuar nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në vitin 2013 si një ditë e nevojshme për të rritur ndërgjegjësimin me gjendjen e të mbijetuarve të trafikimit njerëzor dhe për promovimin e mbrojtjen e të drejtave të tyre. Vitet kalojnë dhe pavarësisht punës së bërë dhe sfidave të mëdha që ne kalojmë, trafikimi I qenieve njerëzore mbetet akoma një plagë e hapur për shoqërinë tonë. Gratë, vajzat, fëmijët e përfshirë në trafikim me qëllim shfrytëzimin, pësojnë dhunë dhe abuzim, që përfshin edhe privimin e lirisë personale, dhunë ekonomike, fizike dhe seksuale, të cilat çojnë në pasoja të rënda dhe ndonjëherë kërcënuese për jetën. Bashkia Shkodër, në partneritet me aktorët vendor, publik dhe jo publik, me të gjitha energjitë e saja dhe kapacitetet e saja, është pjesë aktive e punës së Komitetit Rajonal të Luftës kundër Trafikimit të Personave. Informimi, sensibilizimi komunitetit për parandalimin e trafikimit të qenieve njerëzore, mbrojtja, rehabilitimi dhe integrimi I viktimave të trafikimit janë pjesë e përditshme e punës së shërbimeve sociale të bashkisë tonë, pjesë e punës së përditshme të të gjithë punonjësve kudo ku ata janë në territor. Për disa muajsh ne po bashkëpunojmë shumë afër me UNICEF, me Nisma Arsis, të ndryshëm dhe të barabartë, fal financimit të qeverisë angleze për të informuar, sensibilizuar komunitetin për trafikimin e qenieve njerëzore dhe fuqizimin e shërbimeve mbështetëse dhe integruese të të mbijetuarve. Pavarësisht punës së bërë deri më tani, trafikimi I qenieve njerëzore mbetet sfidë e madhe dhe problematike në Shqipëri. Kësaj edhe në territorin e bashkisë tonë. Varfëria, mungesa e informacionit dhe shpresës. Pozicioni gjeografik, ne jemi vend kufitar. Sjellin vazhdimisht në fokus nevojën për të koordinuar dhe konsoliduar më tej punën dhe veprimtarinë e institucioneve publike dhe jo publike. Krijimi I strukturave dhe shërbimeve të specializuara dhe sigurimi I financimit të qëndrueshëm. Dhe kjo është sfidë të tyre mbetet sfidë në vazhdimsi për ta përballuar dhe për ta zgjidhur së bashku dhe në mënyrë reale problemin. Sot në këtë ditë kujtojmë të gjitha viktimat e trafikimit, të cilat janë shfrytzuar dhe trafikuar si brenda vendit, ashtu edhe jashtë vendit. Sot është një ditë të sjellim në vëmendje punën që bën secili nga ne për të luftuar trafikimin. Është ditë të ngrem zërin për çdo rast shfrytëzimi dhe abuzimi, dhe së bashku të ndihmojmë kudo që ndodhet në rrezik. Instalacioni që është vënë prej disa ditësh në fakt këtu në qendër të qytetit të Shkodrës, UN Gift Box, ka si qëllim të sensibilizojë qytetarët dhe komunitetin mbi rrezikun e trafikimit të njerëzve, të ndihmojë komunitetet vulnerabël që të mbrojnë veten nga trafikantët dhe të ndihmojnë të mbijetuarit e trafikimit, që të marrin informacionin e nevojshëm dhe të reintegrohen në shoqëri. Është një sfidë që vazhdon të jetë sfidë për komunitetin tonë, për bashkinë e Shkodrës, për të gjithë shoqërinë tonë. Falenderoj organizatat e rrjetit Urat, Nisma për ndryshim shoqëror Arsis, të ndryshëm dhe të barabartë, Qendrën Psikosociale Vatra, Maryland Loreto, Shoqata Kombëtare Edukim për Jetën Shkej, dhe të gjitha institucionet partnere, Prefekturën Shkodër, Ministrinë e Mbrojtjes gjithashtu, strukturat vendore të policisë së shtetit me të cilat ne bashkëpunojmë dhe kemi një sfidë jo të vogël, të cilat vazhdojnë dhe me të cilat ne vazhdojmë të punojmë duke synuar në atë sfidë që është sfidë e madhe, sfida për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit dhe në kuadër të kësaj dite të rëndësishme të parandalimit të rrezikut dhe të mundësisë së mbështetjes për të gjithë ata që kanë vuajtur, vuajnë dhe për cilët ne kujdesemi dhe po përpiqemi të kujdesemi në vazhdimsi për integrimin. Ju falenderoj të gjithëve dhe mediat e pranishme gjithashtu për sensibilitetin dhe për çimin e informacionit dhe të vazhdueshëm që ata bëjnë, por njëkohësisht edhe për ditën e sotme. Faleminderit.